Nisja e sezonit të verorë në qytetin e Vlorës ka bërë që çmimet të dyfishohen. Çmimet e produkteve në bare, restorante apo njësi hoteliere kanë pësuar një rritje kolosale pasi u qel zyrtarisht edhe sezoni veror në qytetin e Vlorës. Këto çmime pritet që të kenë një tjetër rritje kryesisht për gjatë muajve korik edhe gusht ku rritet e gjithashtu edhe fluksi i turizve cilë zjedhin Vlorën. Çdo sezon veror në Vlorë është kthyer në traditë tashmë që të ketë rritje kolosale të çmimeve. Nëse më parë, qofte edhe një kafe në lungomare anës detit, kushtonte deri në vlerën e 100 lekëve pas çeljes së sezonit veror, ose më saktësisht pas mbritjes së turistëve të parë, ajo kushton mbi 120 apo 150 lekë. Të dyfishuara në çmime, edhe pijet freskuese, të cilat shiten në dyfishin e çmimit të mëparshëm dhe në trefish më lart, se sa tur operatorët i blejnë ato me shumicë. Pijet alkolike, në bazë edhe të çmimeve që jepen, e pa mundur t'i konsumosh. Në lungomare, nëse një pije freskuese më parë, kushton të 100 apo 150 lek, sot ka kapur vlerën e 200 apo 250 lekve, dërsa pijet alkolike, nëse më parë konsumoheshin, si për shembull bira, në vlerën e 150-200 lekve, sot kushton më tepër se 250 apo 300 lek. Rritje kolosale e çmimeve dhe në restorante apo njësi hoteliere në qytet. Nëse për gjatë gjithë vitit, një dhomë në njësi hoteliere mund ta gjeje me çmim minimal nga 25 deri në 30 euro për personata, tashmë nuk gjen dot një dhomë të vetme në hotelet e Vlorës në çmimin e 40 apo 45 eurove për person. Çmime këto gjithmonë edhe më tepër në rritje. Në restorante, të gjitha produktet që konsumohen variojnë të jenë që prej fillimit të muajit maj 100 lek deri në 250 lek më lart, duke e bërë të pamundur kryesisht nga qytetarët e Vlorës, por edhe pjesa dërmuese e pushuesve vendas ti konsumojnë një vakt të tillë përgjatë pushimeve. Sa më tepër sezoni kalon, aq më shumë me sa duket rriten çmimet. Përgjatë muajit korik dhe gusht, ashtu si edhe vitet e mëparshme, çmimet pritet të pësojnë një tjetër rritje. Në Vlorë me sa duket mund të pushojnë me këto çmime vetëm turistët. Çmime këto të cilat përjashtojnë qytetarët e Vlorës dhe pjesën dërmuese të pushuesve vendas të shpenzojnë në qytet. Për turistët, çmimet konsiderohen ende të lira, ndërsa për vendasit, ato janë maksimale të konsideruara të pabërballueshme.